Na në shkollë, fatkeqësisht, nuk mësojmë për artet marciale, nuk mësojmë për luftrat skenike. I kemi si lëndë, po nuk i mësojmë. E kemi pas edhe kalerimin, por nuk mësojmë. Ja që dëvjen koha aty me lujtë në filmë dhe me kaleru dhe me... mi-am shu dikujt, mi-a tharë punt me kokë, që shë kompasone, ose me i majtë dy armë të mëdhaja dhe me luftu me armë. Adhen që për neve dhe nuk është që u lëvëru si zhanër në kinematografin tonë kosovare. Edhe ka qenë sfidë gjithë shka. Unë i kom pas një dy automatat mëdhaj që kanë qenë te për të rëndë, edhe skena djetë që shpërsëritën disa herë, plus regjisori kërkoj kjo une me i majtë që shtu, e jo mi pështet këtu, e ta shti i majtë durët kështu dhe mas 5 minutave vetë, veti u të lodhën durët, le ma dhe një dy automatat mëdhaj, mu patë në pi. Edhe skena të u përsëritën disa herë, ka i herë thëmë qysh mujta me i bo, po normal, mu patë në bo këtu bicikla. Mu s'kujtë të thonë kesh. Ka qenë shumë sfiduse që ajo, edhe është një pjesë tjetër ku vjen bodyguardi më nëzirë prej kafazit, se jam njona prej kafazit, edhe që duna mi jam shumë e kokë në hunë për me e për gjakë. Dhe thënë që atë skenë të të mënë, duesh me kokë me i ra... Po ashtu do këtë, po normal që une nuk i bi, dhe më thënë, e po që aty është sfida ma e madhe, se ti me desh mi jam shu, dikuj me kokë ti mund është mi jam shu, po është puna qysh mu do këtë që ja kem shu, pa jam shu, që është ma e fështira. Se da puna na mu ka mu përgjokate, në film mu sa ka tu. E që ajo është ma e fështira. Këto kanë qenë sfida për mu, edhe jo ma vitë si ka ndalë, për fundimi ka ndalë shumë original, si me ndodhë, për një me, dhe besartit ja kam bo ruju donës, se mos kërbot nërvoz, qërë që shka potencial të tamo. Po, ka qenë knaci, shumë e veçantë. Po, me muzikën, qa i ke punë? Me muzikën nuk e kom nalë, dhe me thonë, muzika me që është individuale, pa ke menagjaj vetë, kur kom kohë, për shumë kohë në gjirime, vënë i pata nalë për një mujdit, kitë performansat e mija, ju kërkoj ndjesë muzikantave, të cilë, qana vënë, qana vënë. Po, filmi është i caktum për një periudhë kohë, kryhët ajo, më ndejën e prapë kom vazhdu. Në kohën e post-produksionit, ku besartin prapë e kom pas të angazhum gati 18 orë, për mësme thonë 24 orë se vikenatën, edhe u qëjke herët më nxesë, gjatë asaj kohë njëherë njoftë, e pa ta bo marveshen që njëherë njoftë, pe maj një performancë muzikore, që mos tekna ta shone komplet. Komplet. E njëherë njoftë, ajo gjdeshtë me qenë, pa tjetër në ora 8 të shpia. Edhe tash jëmë rikëthy, dhe me thonë tash jëmë në për këto festat që ka i kemi, jo shënë Valentina, jo... Po, tash më rrënë shtë avashkullë. Djetorin e kom pas shumë nga rkum, se djetori është viti ku krej kompanit kanë festat që i përmbyllin nejat e fund vitit, kom qenë në shumicën për i tënet, njëjtë në ku kom qenë prova me shfaqja në gratë, se unë nuk i kom shumë të leta punë, dhe me thonë, kur kom punë, duen më bo lugë, nuk duhet nuk e fitoj pare në letë, që të po du me thonë, dhe nuk e arrisa në të letë. Du me thonë, du të shumë me hekë për me arritë, diqka që ashtu e kam diqka punën së di.